Kryetari i bashkisë zoti Walter Miza, gjithashtu përgjegjësi i arsimit zoti Alban Fetolli, kryetari i shoqatës Nevolli zoti Guri Seferi. Mirë se keni ardhur. Fillimisht ftoj kryetarin e këshillit bashkiak zoti Roland Skoti të lexojë vendimin që këshilli bashkiak ka marrë për emërtimin e shkollës nënvjeçare Bilisht. Të nderuar mësues, prindër, të dashur nxënës, miqtë dhe të ftuar, të nderuar bashkë qytetarë, sot ndihem i nderuar dhe i privilegjuar. Kam kënaqësinë që t'ju njoh me një vendim të veçantë të këshillit bashkiak të qytetit Bilisht. Në këto çaste solemne, më lejoni që t'ju bëj me dije që shkolla nëndvjeçare e qytetit të Bilishtit, si një nga shkollat më me emër në rrethin e Devollit, merr emrin e poetit, prozatorit, publicistit dhe kolosit të letrave, birit të Devollit, Dritroa Golli. Me propozim të veçantë të shoqatës Devolli dhe të intelektualve të qytetit Bilisht, Këshilli Bashkiak i qytetit të Bilishtit me votim unanim mori këtë vendim të rëndësishëm. Jam i bindur që nxënësit e kësaj shkolle, kolektivi mësimdhënës, me punën dhe rezultatet e tyre do ta ngrenë më lart emrin, figurën dhe veprën e Dritroa Gollit. Të dashur nxënës, të nderuar mësues, takzoni emrin e Dritrojit. Dhe tani më lejoni që në emër të Këshillit Bashkiak, vendimin për katës t'ia dorëzoj drejtoreshës së kësaj shkolle, zonjës Elona Limka. Të dashur miq, prindër, nxënës, bashkëqytetar. Sot përjetojmë së bashku një ngjarje vërtet të rëndësishme, për vetë vlerën e saj dhe peshën e madhështisë së figurës së të madhit Dritro, që sot përkon me 83 vjetorin e lindjes së tij. Dritroi është një vlerë jo vetëm për Devollin, por ai përket Shqipërisë dhe më gjë. Ne si Devollin krenohemi me vlerat e tij, me emrin e tij, të cilat i ka vlerësuar dhe shteti shqiptar duke nderuar me emrin e madh Nderi Kombit. Ai vjen mes nesh sot jo në vargje, jo në poezi, jo në këngë, por si monument i pavdekësisë, sepse ai di të flasë bukur, të këndoj bukur brënda një këngë, një libri, një poezie, por sot është brënda një shkolle. E vendosëm këtu burin e mënqur Devolli, për një fjalë të mënqur, për një këngë, për një poezi, në breza në çdo shtëpi. Ndaj unë sot, së bashku me ju, do të thoja të madhit Dritro, mirë se vjen në shtëpin tonë të dijes. Në emër të stafit pedagogjik dhe nxënësve që do të marrin dije në këtë shkollë, i uroj jetë të gjatë dhe pen të artë Dritroa Golli. Ftoj kryetarin e bashkisë zotin Walter Miza për të përshëndetur pranishmit. Përshëndetje të gjithëve, të nderuar të ftuar, të dashur nxënës. Sot për të gjithë ne është një ditë e veçantë. Rrahëherë në jetën tonë na ndodh që të kemi evente të tilla. Dhe për ju dhe për ne duhet ta mbajmë mend gjatë. Sot në 13 tetor ne i vendosim një nga shkollave të qytetit emrin e poetit, Nderit Kombit, zotit Dritroa Golli. Le të shërbejë ky emër në këtë plakatë gjithmonë si nxitje.
për rritin e cilësis në shkolla tona. Po një impenjim sa më të madhë të stafit mësimor pedagogik. Po këshu për përkushtim të nxënësve, të cilët nga këto shkolla do të marin shumë e shumë dje dhe do t'jen ata që në vijim do të vazhdojnë të ecin në shkollën e mesme, në shkollat e larta për të qenë brezi i cili duhet të drejtoj dhe të na përfaqësoj dënjësisht qytetin tonë. Unë me këtë rast dua të falenderoj dhe t'ju uroj përzemërsisht në emër të institucionit jetë të gjatë Zotit Agolli, i cili me penën e tij ka bërë të njohur jo vetëm Devollin, po gjithë Shqipërinë në vend dhe në tërë arenën ndërkombëtare. Përfitoj nga rasti dhe dua të shpreh një kërkesë në lidhje me të gjithë aktorët dhe faktorët që ndodhen këtu dhe më lart. Ne si institucion prej vitesh kemi hartuar projektin për rikonstruksionin e plot të shkollës nëntëvjeçare. Po kështu edhe për shkollën e mesme. Deri më sot nuk kemi patur mundësi të investojmë. Unë do të kërkoja që të gjithë aktorët dhe faktorët, pasi kjo shkollë është nga shkollat me gjendjen e saj më të keqe, për të thënë që ne do të japim një proces mësimor ashtu siç duhet. Të ngrejmë zërin të gjithë së bashku që kjo shkollë më në fund t'i përshtatet dhe emri kësaj shkolle dhe të jetë në nivelet më të larta. Dhe një herë, duke uruar nxënësit të gjithë qytetin e Bilishtit dhe mbar Devollin, ta gëzojmë emrin e Zotit Dritor Agolli. Gëzuar. Në emër të gjithë mësuesve, prindërve, nxënësve të Devollit, ftoj këtu përgjesin e zyrës arsimore Zotin Alban Fetolli për shpresë. Do të drejtohesha Marios. Më të dashur nxënës, sot është një ditë që do të mbetet e paharrueshme. Ju ky sot do të quheni nxënës të shkollës që mban emrin e të madhit dritëror. Në libra dhe fjetore tuaja, ju do të shënoni emrin e shkollës Dritëror Agolli. Dëftesa shkollore do të mbajnë emrin e tij. Kur t'ju pyesin ku studioni, ju do t'i përgjigjeni me krenari. Jam nxënës i shkollës nëntëvjeçare Dritëror Agolli. Mësoni me zer, dëgjoni dhe respektoni prindrit dhe mësuesit tuaj, bëhuni të denjë për emrin e madh që mban shkolla juaj. Ju uroj suksese, shëndet dhe mbarësi për ju, prindrit dhe mësuesit tuaj. Faleminderit. Sa dëshirë kishin ta kishin dritërorin këtu, por mosha e bardhë nuk e lejoi të vinte. Megjithatë, ai bashkë me Sadien kanë përcjellë zemrën e tyre, mendimin e ngrohtë nëpërmjet një përshëndetje që ka drejtuar kolektivi të shkollës dhe Këshilli Bashkiak. Ftojnë nxënësen Nancy Scotti për të lexuar përshëndetjen e dritërorit Agolli. Kam nderin dhe kënaqësin të lexoj përshëndetjen që ka dërguar i madhi dritëror Enkas për ne nga pamundësia për të ardhur. Të dashur mësues dhe nxënës të shkollës nëntëvjeçare, të gjithë ju në këtë moshë më keni bërë nderimin dhe dhuratën më të bukur. Ju më bët një monument të gjallë. Në klasat e shkollës suaj do të mësojnë me vjetra e qindra nxënës. Do ju japin mësim me vjetra mësues dhe unë ndihem i privilegjuar që zgjollët emrin tim. Ju më kujtua fëmirin dhe adoleshensën time, kur mësoja dhe u formova në një shkollë unike, si që quhej në atë ko. Kur ecja më këm 16 km dimër dhe verë nga Menkulasi, fshati im i lindjes, deri në shkollën e Bilishtit. Pas fshati im kishte vetëm shkollën fillore. Do të desha me shpirt të isha së bashku me ju të gjithë, të bëja ca fotografi që të mbeteshin si kujtim, të këndoja e të kërceja me ju vallën devolliçe, por mosha bën të vetën. Megjithatë, më ka mbetur optimizmi për të jetuar jetën deri në fund me ndershmëri, me dashuri për Shqipërizën tonë të bukur, me dashuri për ju brezat e rinj dhe mësuesit që ju mësojnë dhe ju edukojnë, që të bëheni sa më të ditur, sa më të kulturuar, sa më punëtor, që të shërbeni vetes suaj si njerëz të vërtetë dhe të shërbeni vendit ton, të cilit i ka kënduar populli në këngët e veta, por edhe poetët, siç kam kënduar edhe unë, Dritëror Agollit, Devollit dhe njerëzve të tij.
Ju falenderoj edhe njerë të gjithve ju që ma përjetësuat emrin në një monument të gjallë, nga i cili do të dalin me qindra e qindra njerës të menqur, të ditur dhe këtë dituri do të ashpërndajnë anë këndës Shqipëris. Ju falenderoj përsëri dhe ju uroj një vit të mbarë shkollor në mësime, në aktivitete dhe klasa tuaja dëshiroj që të zhurmojnë nga këngët e gëzimi. Unë sot duhet isha atje mes jush, por jam një kale që i ka ndalë brinjët dhe i ka rënd patkojnë nga udhëtimi i gjatë. I juaj dritëroa golli. Faleminderit. Dhe nxënësit e shkollës 9-vjeçare dritëroa golli, qeveria nxënëse, në bashkëpunim me kolektivin e mësuesve, i kam përgatitur dritërojt një surprizë për ta përcjellë drejt tij. Ftojt në nxënësit Egla Kutrolli dhe Bora Beli për të të gjithë ne sot me një datë të shënuar në datën 13 tetor ndihemi krenar që shkollës sonë pastaj shumë vitesh i vendosët emri i të njohurit nderit të kombit ton dritëroa golli. Shpresojmë dhe besojmë se ky personalitet i Shqipërisë do të krenohet dhe me ne nxënësit e shkollës dritëroa golli. Faleminderit të gjithë. Ule. Shpresojmë që ta mbajmë emrin e tij denjësisht dhe le të jetë ky një motivim për rezultatet tona të ardhshme. Ne si qeveria nxënësve sjellim sot këtu zërin e tyre. Nëpërmjet një dhurate simbolike, ne i japim ati urime tona më të përzemërta dhe shpresojmë që dhe ai të krenojt me ne ashtu si që ne krenojmë me të. Pa devolli nuk do kishte shoqja devolli. Dhe devolli si dritëroa golli i bën nderin e madh kësaj shoqate. Ai është kryetari i nderit i shoqjas devolli. Në emër të shoqatës devolli unë ftoj zotin Guri Seferi për të përshëndetur në këtë ceremoni kaq madhështore. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit njëherë për ftesën organizatorëve të këtij aktiviteti madhështor që përkon me 83 vjetorin e ditëlindjes së të madhit nderit kombit dritëroa golli. Gjithashtu në emër të kryesisë dhe shoqatës devolli dua të falenderoj këshillin bashkiak që mori për bazë dhe propozimin e shoqatës devolli për të emruar emrin pioneres së shkollave të para Shqipe në rrethin e devollit si që është kjo që sot po merë këtë emër. Kjo është nderë vetëm, jo vetëm për emrin e dritërojt, po është nderë dhe për gjithë devollin. Ne kemi thënë që devolli përket të gjithëve, por sot devolli na përket vetëm ne, vetëm devollinjve këtu, i përket këtyre fëmijëve që do mësojnë dhe do mbajnë gjithmonë emrin e dritërojt dhe duhet jenë krenarë për këtë. Gjithashtu duhet falenderoj të gjithë stafin pedagogjik, drejtorinë arsimore, që kanë pranuar dhe ta presin me kënaqësim më të madhe që të kenë për nder që të mbajnë emrin e të madhit dritëroa golli. Do ta kishin zili të gjithë dhe shkollat e tjera devollit, por edhe ato të Republikës, që ta mbanin këtë emër. Por nuk e lejojmë ne devollin që të na i marrin dhe ne o ta mbajmë këtu në jetë të jetëve sa i e meriton. Prandaj edhe njerë në emër shoqatës duhet i uroj nga kjo shkollë dhe nga kjo kryeqen në devollit jetë të gjatë, pen të artë dritëroa gollit. Faleminderit dhe ta mbani me shumë. Dritëroi ka shumë miq. Nga Shqipëria, nga devolli, nga e gjithë bota. Edhe këtu kanë ardhur miqtë e tij, ata që e ndjejnë se brenda shpirtit vlon poezia e dritëroa gollit. Do më lejoni të gjithë këta miq që unë t'i prezantoj këtu, duke filluar me Bear Koçibelli, presidenti i hotelit Koçibelli, miku i dritëroit i cili mban titullin krenaria e shoqatës devolli. Zotin Dimitër Orgocka, artistin e madh, regjizorin e madh, i cili edhe ky është mik
i Shoqatës Devolli, e shkrenaria e Shoqatës Devolli, mban titullin Shoqata Devolli. Rektorin e Universitetit të Korçës, zotin Gjergji Mero, gjithashtu dhe Devolliun tjetër, mikun tonë, mikun e drejtorit, zotin Ali Ashari. Gjithashtu kryetarin e bashkisë, e komunës më falin, Miras, zotin Kryhart Sedo, zotin Artur Agolli, komuna Progër, dhe zotin Ramadan Hoxha, kryetari komunës qendër në Bilisht. Në emër të gjithë këtyre miqve që e kanë vlerësuar Dritrogullin, unë ftoj kryetarin e klubit miqtë të Dritrojit në Bilisht, zotin Bashkim Gjoza. Përshëndes. Të dashur nxënës, mësues dhe miq, çastet të tilla na bëjnë të lumtur dhe njëkohësisht të ndjehemi krenar për bitë e shquar që ka lindur dhe lind të vendi ynë, duke i vënë emrin e të madhit Dritroa Golli, shkollës sonë të dashur. Ne lartësojmë veten tonë, duke i treguar edhe njerë gjithë Shqipërisë dhe Evropës, që Devolli është një krajin me vlerat të larta kulturore dhe patriotike, artistike dhe atletare. Me këtë rast, le ta urojmë Devollin. Faleminderit. Mik i natur jam unë nga të gjithë, që jam nga bashkëshatari ti. Dhe një mik i Dritrojit, që jetën e kalova në kuptimin 40 vjetë punë, me te në kuptimin e... Tashi unë nuk do zgjatë për më tepër, do t'i lëroj kësë shkolle një liber të Berga, unë dhe djalim, me në kulasi Dritrojit. Ta kjetë shkolla, këtu i ka... ka përvendindjen për të cilën Dritrojit ka kënduar dhe ka... Do me për Dritrojit mu të flasën gjatë, po unë e shkoj të arsyshme, më mirë, drejtoresha e shkollës të marë të libër. Ju faleminderit deri më afër që i bet dhe që i bet kjo shkollë. Ta gëzojit. Dritroj, po ti ishte këtu, në stofrën e dolisë të thoshte e ngrej zoti shpis dolinë, pasaj e ngrej në miqte. Jo pa qëllimi lash në fund, profesor e Irina Nikën të përshëndesën në këtë veriment ka që madhështor që i bet Devollit qarkut Korçës. Ju përshëndes të gjithve, është një nderi veçantë për mua që t'jem këtu në këtë ngjarje, e cila në mënyrë kulmore i jep ngjyrë gjithë atyre festimeve apo mbledhjeve që janë bërë në nderim të shkrimtarit tonë të madh, të një figure sa të madhe letrare, aq dhe të dimensioneve kombëtare. Unë me të vërtet jam e nderuar që sot shkolla nëndvjeçare e qytetit të Bilishtit me emrin e Dritroa Gollit, sepse kështu të gjithë ne gjejmë një figurë të madhe për të referuar, vlerave të tij të mëdha, por edhe rrezatimit në kohë, jo vetëm përmes veprës, por edhe përmes jetës së tij, të vënë në shërbim të adhëut, të vënë në shërbim të idealeve kombëtare. Ta gëzojmë të gjithë ne, nxënësit dhe mësuesit e kësaj shkolle, dhe pastaj gjithë populli i Devollit dhe i Bilishtit, këtë ngjarje, këtë nder dhe këtë përvjetor të Dritrojit. Ju uroj jetë të gjatë, shëndet, suksese ju të gjithë. Faleminderit. Tani para ju shpëtoj prefektin e qarkut Korçës, zotin Arditi Gonomit, përshëndes për Dritroa Golli. Nderuar zoti kryetari bashkis, nderuar kryetare e qarkut, përfaqësues organizatash, institucionash, të trupës pedagogjike, kryetarë të komunave, për qark Bilishtit, Bilishtit e Rolit. Dikur, kur isha student, një pedagogu im,
devoli. Edhe ai përdorte një kod të tillë. Në qovë se doni, dini sa do pak si ishtë devoli, thoshte, ullu një pini një kafe me dritrojnë. Një njëri, një personalitet poet, një ashtë të zakonë shëtriu e si perlave më të dhalë, më të bukurat letësisë Shqipe. Në përte i kësa një figure jashtë zakonëshme, në fakt. Një personalitet me një formim, e me një përmas shpirtërore të tilë, si që vetëm devoli di dhe mund të krijoj. Të dashur nxënës, ju sot një pjesë një shkolle me një emër të ri. Sot elita e arsimit e shkollave shqiptare quhet nxënësit e Petroninit, nxënësit e Themistokliut, nxënësit e Raqit. Unë realisht uroj dhe shpresoj që së shpejti nxënësit dritërojt të bëjmë pjesë e kësaj elite. Urime dhe faqepartë. Të falenderoj prefektin, dhe si që shikoni në areshtin mbrapa meje, janë arreshtuar nxënësit me logon dritëroa golli. Një të atrokitje. Dritëroi i përket gjithë shtresave të Shqipërisë, të popullsisë shqiptare, buqëve, poetëve, blektorëve, filozofëve, por dritëroi është edhe pjesëtar i botës akademike, një ndër katër akademikët që ka devoll. Është profesor honoris causa në Universitetin Stilianori. Unë ftoj rektorin zotin Gjergj Mero, i cili ka qenë dhe nxënës i kësaj shkolle, të përshëndes, ashtu si dinë të përshëndesin devollin të babaj. Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi që në këtë eveniment kaq të madh të devollit, unë të përshëndes në emër të universitetit, por dua të përshëndes më shumë si një ish nxënës i kësaj shkolle dhe si një qytetar i Bilishtit dhe i devollit, ndaj dhe e kam për krenari që në këtë përshëndetje t'ju sjell atë që Universiteti Korçës ka shprehur dhe vazhdon të shprehë për figurën e madhe prindërin e kombit dritëroa golli. Ne me rastin e 80 vjetorit i kemi dhënë titullin e lartë për doktor honoris causa dhe e kishim drejtojnë në atë ceremoni mjaftë të bukur ku shprehu dhe njerë se ai ka qenë e është dhe do të mbetë një devolli i cili ja ka lartësuar dhe i të vëblera devollive. Ndaj ne krenojmë me emrin e ti, krenojmë kudo ku shkojmë dhe themi se jemi devollin, jemi miqë të drejtrojit dhe atë që ne bëmë në universitet ju po e bëni akoma dhe më lartë. Sepse po e përjetësoni emrin e tij në një shkollë, unë sinqerisht dua të falenderoj dhe të përgëzoj shoqatën Devolli, që ishte nismëtare e vendosjes së emrit në një shkollë që ka emër dhe prestigj në gjithë Shqipërinë si një shkollë që ka nxjerrë shumë breza nxënësish dhe intelektualësh të zot, dhe sinqerisht e them se ishte nisma e shoqatës Devolli që u vendos emri drejtori, por populli thot më mirë vonë se kur. Sepse dritoj nuk meriton kaq, meriton shumë se kaq, meriton që një obelis të madh t'i bëhet në devoll figurës dhe emrit ti, sepse ne, si që thash, nga dritoj mësojmë shumë, a i nga kalen një vepër shumë të madhe, vepërën e ti, jo vetëm si shtimtar, por si një njeri patriot dhe atvetar, por a i nga kalen një poemi që për mua është frymë një devollit, poemën devoll, me cilën çdo shqiptar për devollin në veçanti krenohen për atë se çfarë na ka lënë dritëroi dhe çfarë ne duhet të bëjmë për të. Unë nuk dua ta zgjat shumë sepse të gjithë parafolësit shprehin vlerësime dhe konsiderata. Unë dhe njëherë dua t'i them këtyre fëmijëve që është krenari për ju që të mbani emrin e dritëroa gollit në diplomat tuaja, në dyftesën tuaj, sepse përjetësisht do të mbetet në mendjen tuaj, në veprën e shkollës tuaj, emri ti i përjetësuar. Për urime të gjithve që kontribuan Këshillit Bashkiak, Bashkisë të Qytetit Bilishtit, që vendosën emrin e të madhe dritëroa golli në një shkollë që ka po të njëjtën prestigj në gjithë arenën kombëtare. Urime dhe faleminderit gjithë. Të dashur pjesëmarrës, këtu mbaron pjesa e parë e fjalëve në letër. Tani, Qendra Kulturore e Fëmijëve, Shkolla Nënvjeçare Dritëroa Golli, në kujdesin e Zyrës Arsimore Devoll, ka përgatitur një program të shkurtër artistik. Ju uroj shikim të këndshëm.
Të dashur pjesëmarës, të nderuar prindër, mësues, nxënës dhe ju të ftuar, të respektuar përfaqësues të pushtetit vendor dhe atij qendror. 83 vjet më parë, Devolli dhe Shqipëria do të kishin fatin e madh të përkundni në djepin e tyre njeriu që si meteor do të ndriçonte në faqen e historisë të poezisë dhe mendimit filozofik popullor. Ky ishte dhe është dritëroj ynë i mençur, i dasur dhe punësum. Në respekt të vendimit të Këshillit të Bashkisë Bilisht dhe ditë lindjes së dritërojt son të dashur, Qendra Kulturore e Fëmijëve Devoll, Shkolla Nënvjeçare Dritëroa Golli, në kujdesin e zyrës arsimore, zhvillon veprimtarinë artistike, dritëron dituria. Cilin programin me valen me motivet e Devollit interpreton grupi i vajzave. Shpirtin e penës, këngës do t'ja themi, isot t'u shtonë, po këndon Devolli për dritëro a gol. Me këto vargje, këngëtari Endri Fifo ka kompozuar këngën për mikun e ti dritëro që në 70 vjetorin e lindjes. Po këndon Devolli për dritëro a golin, orkestroi Alex Gjelili, këndon Endri Fifo. Yeah.
recitim këndon Stella Hajderli, recitim kanzënësja Genta Babasuli, valja e Osman Takës, luan grupi Djembe. O prezim, u vrejnë të erët në rrugën e mirimit. Tipe të parën ditë të erët, të parën të pushtimit. Ti se mësove 7 prillin, në liber e gazet. Ti 7 prillin me qefinin, e pe, e ndjeve vet. Babai me botën zemërohej, dhe bëhej pike vrer. Dhe arave nga era në kohë, dhe thoshte duam der. Ka qenë i ri, ka qenë i zgjuar, me supe të mëdhenj, dhe mund të ngrinte me dy duar, dy djema, dy shkëmbinj. Këto dy duar unë i pash, te kishnin me rëmbim një dras, një tra, një hu, një gur. Atje babaj mban të fsheur, një pushk me vishek, që trashëgimi pati mbetur nga gjyshi im i shkret. E nxori pushkën dhe ngriti me sy të përlotur, plaku im të ndrit të shpirti, na le një gjë të çmuar. Pastaj i vrentur si o gjaku, më kthye ballë lartë. E, ky dy fejt që në la plaku, kërkon një dorë të artë. Tani me mua e ja djalë, të dalim në fushim, t'ja shimë ty të rath-rath e se në dryshku na e grim. E grini shkreti si verhemi, dhe pushka mbetet shterp. Fishek e pak në vez me kemi, se pula s'pil fishek. Daj pushkën biro të gatitim, t'ja njohin degë rënj, nga ty t'a plumbin kur t'a nisim të shkoj drejtë në shënj. Babajt një dit i thash prap, të kumbulla me flet, kjo pushke shkret, gjdo me jap, gjdo të bëj me të njet. I ngriti sy të lartë në plaj, dhe na thati njëjt atë fjalë, që qeni shkopin mos të haj, plumbi i modjalë. Ka qenë rëplot kjo zuskë bot, kjo bot e turbullt shumë. Na vinë në zheke në të ftot, dhe kurës ka një gjurmë. Pastaj, pas kumbullës në bështetur, këndoj nga dali vetëm, si kur mundoj për ta gjetur në këngë të vërtetën. Faleminderit.
Unë të recitoj poezinë e Skënderosit. Këtë 83 vjeç që dritëron si një flakës që digjet, por jo, nuk shuhet. Këtë 83 vjeç që bën gjithmonë jo atë që mundesh, por atë që duhet. Këtë 83 vjeç që veç ec e nuk dalesh për të arritur aty ku vetëm ti e di. E kur vdekja të vjen afër ti i thua: mos, më mirë se të zihemi, as bim dashurin. Këtë 83 vjeç që veç ecën, ecën për të arritur aty ku vetëm pak arrin, ku ke ngritur një emër që s'ka frikë as nga bora që nxin, as nga feri që zbar. Ti tashmë je galaktik më vete, ke diellin, ke yjet, ke diçka. Rrit planetëve të tu digjen meteorë, lëvizin kometat më dha. Në këtë galaktik mund të hysh, mjafton të duash, mund të bëhesh banor i saj përgjithmonë. Mjafton që të kërkosh dritëron. Faleminderit. Si jam i dehur sot te rruga e Dibrës, vetë malli sytë mi mjeglon, me kuran në dora fis daliu, si një farë Tiranën e ndryqon. Kësaj rruge malli se që më treti, ku mban hapur derën me dreseja, dhe dëgjoj kuran nga Muhamedi, si një flap i ëmbël nga qabeja. Pak më poshtë, kokën ul Selvia, pak më poshtë, kokën ul Selvia, me respekt për gjithë që ka pandesh, i ka rë një thell të gjamia, ndaj më derohet si shenëtor këndry. Këdru, mira erë të endem të kjo rrug, si një brap i varfër nga devoli, do ha portën një poet që këtu i thonë shëna goli. Faleminderit. Këngëtarja që vjen tani nuk është rastësish këtu. Ajo ka lidhje me Menkulazën e Ditërorit. Si nuse në fshat në sfisin e Hamed Limbe, ndihet krenare që i këndon njeriut që emrin e fshatit të tij e ngriti në majat e lavdis poetike. Të dashur pjesëmarrës, para jush këngëtarja Luiza Ametli me këngën I këndon poetit. Plot pilpila që ka të vardu në mali krej, ju me thimë por të rendra pila shta një fjare u dhe smes. Një si darë kur kur ti tokën dhe ti tej nuk për i shur, një shi ponja të gullin kokën kur poeti ra në gjur. Ne i koni ty të përri bëndi ju të pritë të rov, shta një pashe historie i kështruar do për të.
faleminderit. Ky 83 vjetor është i veçantë për poetin dhe poezinë shqipe. Në mars të vitit 1964, 50 vjet më parë, Devolli ngriti për mendorjen shpirtërore të devollinve, poemën Devoll, Devoll. Po në këtë litë që polem pas, mbushen 20 vjetë, kur u botua poema madhore Nën Shqipëri. Sa herë dritëroi vjen në kort, e shet të takohet me një mik shumë të mirë dhe të talentuar. Të dy, ashtu të thinju në mosh, por jo në shpirt, shkëlqenë si dy trëndafila të bardhë në rrezet e diellit. Ky është Dimitër Orgocka, artisti, regjisor i madh që mbar titullin Krenaria e Devollit. Me zërin e tikumbues do të përcjell vargje nga poema e Dritëroa Gollit. Para jush, artisti merituar Dimitër Orgocka. Duke ju respektuar të gjithëve në këtë takim kaq të jashtëzakonshëm, edhe mbresën lënës nuk mund të rish pa thënë po të vol i tilë qenë kam unë pas ka marë baltën tënë dhe arave në një trajs të leshin në gunë për t'ja sjell lidhje së shkrimtarve. Nuk e di që është drejq poet me beri balta jote, bari yti dëndur. Unë jam një pis yti tërë dhe një copë shkem i pak dëndur. Dhe këtë pis nga era ishin fort, shkoj në Evropë, brodhi në Azi, por kudo nga flokët gjenë thojtë, mbeti devolli. Dhe në vargjet, mbeti a e balt, a i trifil, mbeti a i fyll, a i mjalt, a i gjemp e trëndafin. Daj kam qef të dal të them shoferave, merë mëni edhe mua në makinë, shpjerë mëni me shirave, me zerrave, bashkë u dhe tona ti përpim, daj kam qef të shtërmbëroj të rinjtë nga rakije fortë në filxan, valen të bej tim me të vëllit, të më zër koka në të vanë, të ulem e të marrë një spejtës të fort, spejtës që sytë të lotë të kuqë të nëzjerin, kur me zeja sofën bush në odë, ku të dera dashi prej të theri. Mem Shqipëri, mem Shqipëri, më lerë të bje në prerin të në të ngrot, o alemadhja ime shekullore, të puth duar të tua, më të mirat në bot, i nga zlyer të esht me eshtje fashnjore, dhe zojsh të tu të mjerë, të shkret, braktisti folet, kabaja, barte i dërimin e maleve, si zemra e vajzës së valve, që priste mikurin e zian zdetit, kabaja, barte, barën e dertit, si gjokë si burit që ikte kurbetit, si zemra vrejrë asqerit. Kush e pa devollicën e su përzhit në shpirt, kush e kërceu në dasma e su lumë të rua, ndaj rapsodi do të këndonte, aj tja themi të gëzuar, vales me plot mal, devollicën son të bukur, të rënda fili barë. Thank you.
kurioz. Jetë të gjatë biri ynë dritëro, nga unë dhe aspao, dhe nga unë kej si bëlyku, faleminderit dhe